Ok, përshëndetje Andi, mirë se erdhe. Edhe faleminderit që gjeta kohë edhe do të diskutojmë çik bashkë. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi e madhe. Dhe jam gati t'ju përgjigjem çdo lloj pyetje që Yes. ke. Më bëhet çefi që kemi ca njerëz, unë të kam parë ty tek eventet e Team Vllai, edhe ti ke një grup fantastik tek mendon ndryshe fitote trajnimi i Ermalit. Ti ke qenë atje me grupin tënd dhe ej, sa të mirë ata më dha, sa të karikume, sa profesionist, nuk e di, përgëzime për këtë. Ai grupi që ke qenë atje herën e fundit, tek Qendra Kristal, sa kohë ishte servitur për ta bërë atë pjesën? Performanse. Yes. Aty në fakt kanë qenë dy grupe, unë bilet kam qenë jashtë shtetit me sa më kujtohet. Po, një Kanë gosë qenë në Arabi Saudita dhe një kanë qenë, më thonë, stafi im që gosë. kanë na përgatitur. Ne funksionëm këshu. Po. Kryojmë koreografit Po. edhe gjithë pjesa stafit, sepse ne jemi shumë punëtorë, gjithë pjesa stafit merret pastaj me ekzekutimin dhe pastrimin me pjesën më të madhe voluminoza, dhe më thonë, që ka akademia. Kështu që në performanca, ne e pas e zgjedhim modelet. Për shembull, nëse me një performancë një student ka qenë, për shembull, te Ermali, herë tjetër, do shkoj dikush tjetër për testu vetën, më thonë, në një farë mënyra, te një event tjetër. Për shkak se ne tani po ndërtojmë. Nuk është se Ermani ka ndarë dhe më thonë më të mirë dhe të mirë dhe. Thjesht e mundohme që gjithë kërcimtarë që vinë të ne, Sa student këtë disa? Aty ishin 100 veta. 70 veta, nuk këtë disa ishin. Nuk më rrëshin kalamojtë. kush ka informacion, ne jemi industria më madhe e kërcimit në Shqipëri dhe jemi shpallë njën ka akademitë më të mira në Europë. Ne kemi dalur në vënd të tretë në shkatë botërora dhe më thonë, ta them kështu shpirtërisht, është një punë kolosale që është ndërtuar, domethënë, në 10 vita në Shqipëri. Po, bukur, se kurioz jam vetëm këtë pjesën e performancës. Për atë performancë ata bën, sa orë janë kanë studiuar? Kjo më intereson më Ata shumë. kanë studiuar rreth 1 muaj. Një muaj. Një muaj nga sa orë në ditë, apo sa ditë? A, Tre herë në javë, më herë thonë, në shumë javë. nga 1 orë. Dukeshin më shumë morë, dukeshin më shumë morë, po. Okej, se si u lidhni, si u bëni, nuk bërë asë një gabim, si dollën këto të vejtit, pasa i kënë këto të mdhejnë, dhe erëthën, shumë fantastike, shumë shumë fantastike. Mirë, Andi, nuk kësha dëshirë të të pysja në lidhje me pjesën e pasionit, si lindi kjo të këty, qëne me kërcime dhe qëne me kalamaj? Unë kam pas disa pasione në jetën time, të jem më i sinqert. E kam nisur me karate, me boks. Pastaj e kam nisur me futboll. Natyra ime është një natyrë shumë punëtore dhe këtu do të demonstroj gjithëve që janë duke ta ndjekur që nuk ka të bëjë shumë, do të thonë, thjesht talent, ka të bëjë më shumë ose sa ti i vendosesh, do të thonë, të punosh. Edhe ti që mersh me biznes e di shumë mirë, ndoshta ke mësuar edhe nga vllajot, ndoshta edhe ti mersh me trajnime që më shumë duhet ai qëllimi që ti vendosësh vetes. Dhe në momentin që kam vendosur që do jetë kursimi, jam përkushtuar totalisht me mishë me shpirt dhe e shikoj jo vetëm si një punë, por shikoj si diçka për të arritur dhe unë shpirtërisht, emocionalisht dhe në karrierë. E shef Dhe si një mision. realisht kursimi më ka dhënë gjithçka në jetë, duke më takuar nga njerëzit më të rëndësishëm të shtetit. Ne kemi performuar edhe për summitin e BE-s, Wow. që ishte një arritje prapë tjetër, të më thonë, e rëndësishme. Po mirë, Kemi nga boksin, fal tash, nga boksin në kërcim nuk i lidh dot të dyja. Si jo, sportrat janë tillë me një tjetër, të më thonë, të dyja janë disiplinë, disiplina, po. por janë, të më thonë, të ndryshme në mënyrën se si funksionojnë. Pra ma janë e njëta disiplinë, sepse të gjitha duhen mund, djerës dhe përkushtim në realizimin e performansave. Më thonë, të dyja janë pjesë e sportit. Që që gjithë tjetë jam marrë me sportet dhe dëshira ka qenë, dhe më thonë, momentin ku kam vendosur, e kam pa edhe më shumë pasioni ka lindur nga videoklipe që shikoja
atyre viteve, dhe aty kam insistuar që po, do bëj dhe më thonë kërcimin. Po, ç'ne pikërisht kërcimi, si quhet ky kërcimi jot kontemporan, Kërcimi është, dhe më thonë, hip-hop, janë kërcimet moderne, street dance, janë disa zhanra në fakt, sepse ne nuk bëjmë vetëm street dance. Street dance përfshin gjitha kërcimet, dhe më thonë, që është break dancing, është, për shembull, wasin që është me krah, tatin që është me gishta, janë shumë njësër elemente, sepse ne i themi në gjumë popullora hip-hop, ose për shembull klasik, ose balet. Po në fakt, po ti marrë shto, ti tratësh të mamë, janë 25 degë që ka hip-hop i brënda, stilet ndryshma. Kështë që i fusë një emër street dance, sa me përkufizu që është jo klasike. Nuk është klasik, pra, nuk është balete, nuk është Bravo, po që kështu. ka 25 dhe më shumë degë tjera që përfaqëson, dhe më thonë. Dhe sa vite keti që e bën këtë punë? Unë realisht në Shqipëri kam marrë 2012 vjetën, mund të ketë diku 15-16 vita total. Po që në 2012 kam marrë dhe në Shqipëri dhe aty kam startu, dhe më thonë, nga zero, dhe më thonë, minus zero, edhe se mba me palesën e parë e kam bërë vetë, e kam lyë vetë, dhe më thonë, jam fut vetë me durë të mjë, se me 5 milion vjetëra e kam njësër, edhe me atë 5 milion atë meshe parketin, apo bokse që jam profesionale kushtojnë, edhe aqë sa lek ngelen, që së ngelen asë i lek, fillo duke bërë atë punimet vetë, thyrje, gjërat, edhe këshu e kam Wow. startuar. Wow. Dhe ti ke qenë në emigrim, ke qenë jashtë shtetit edhe në 2012 Po, vendos të ktheshe edhe që të gjitha lekët që më kisha fituar jashtë, do të thonë, i futa investim, shtëpi, makina, gjëra që ishin të nevojshme. Pastaj ngelen asa ngelen. Edhe Dhe pastaj çan ndodhi me ty, domethënë fillove bëre hapë akademin, fillove po, kalamajt, hapa çka akademik. moshash janë? Çka moshash janë kalamajt? Janë të gjitha moshat. Sot që flasim ka nga mosha 3.5 ose 2 deri në moshën 35-38. Po si po kalamajt, Janë klasa të ndara në kategoritë ndryshme, më thonë në mosha, në nivele. Pra nga 8 vjeç deri adoleshent, ëh? Jo, nga 2.5 vjetë, 2.5. 2.5, po, dikur që dhe më thonë Ai është një s'di fëmi më herë, shkatër, ai s'di më herë. se zakonisht, jo se fëmijët e vegjë tani janë shumë të shkatër, dhe më thonë, ka të radhën ata, po që 3.5 e si për janë okej. Edhe, pse vin tek ty? Çfarë i pëlqen tek ty? Çfarë? Po, qaj përqenë. Shiko, kur e pyrë stafin tim, i them që nga njëta kam vështirësi në realizimin e shumë gjërave dhe i them, ore, po, du të bëm këtë dhe mënyra, po jo profesor se ti e bëm kodha, sepse ti e i famshëm, ti të njohi njerëzit, ti ke ndikim të njerëzit, edhe direkt i kthejmë atë, po në fillim kur s'kam pasur famën, që s'kam qenë askur, si e ndërtova unë, dhe kjo ndërtohet, dha nëse u jep diçka që nuk e hapin të tjerët, për shembun, ti jesh në vend të rajtë në botë, përveç se grupi tim nuk ka pas vite Shqipëri që ka pas koreograf dhe kërcimtar koleg ton dhe nuk kanë arritur domethënë që të kapin këtë arritje. Kjo që ka qenë ajo që vinte ne është sepse ne nga zero brenda një viti bëhet profesionist nëse vërtet prindi do që ta bëj, sepse te ne është me zgjidhje klase, nëse do ta zgjidhësh ta bësh mirë te klasën e përcaktuar, nëse do për qejf keni klasë përcaktuar, janë të ndara kriteret. Domethënë në momentin që ajo vjen thotë do ta bëj profesioniste, për një vit jap garancia bëj una, po do futet te klasa që i them mu, që ja rekomandoj un. Kështu që janë të ndara dhe ne sepse shkollat e tjera si ndodh, për shkollat e tjera thot nuk e di si do ecë fëmia, kurse te shkolla ime nuk ka si do ecë fëmia. Për mua të jetë si të jetë, i them ku e do ta çosh ti fëmin, a do ta bëni vetë të mirë. Okej, okay, do fushësh te klasë dhe mas një viti ai ka një nivel të jashtëzakonshëm. Sepse është filiz, edhe filizën e ndërton si do ti. Kur ato që kur ato që të ndërtojnë dot, thonë jo po se di, duhet të ketë atë, nuk e di, ta shikojmë si do ecë. Për mua nuk ekziston kjo si do ecë. Sa më pëlqen kjo shpreh. Po pse nuk ekziston kjo si do hec? E ditit Po e pa shikon nuk të ekziston ardhmen. sepse thash,
Unë jam garanti, po e mora në dorë dyko, se kam dhënë provat, po e mora në dorë, edhe prindi është dakord, dhe më thonë, bim dakord, unë e bëja aty ku duhet. Me Wow. 100%, dhe më thonë, nuk ka shansë, sepse i kryoj ato barjera që ajo të shkoj vetëm sukses. Ti e di që për të shkun sukses, ti më mirë se kur zdo e di, duhet ca indikator dhe ca... Duhet një udhëfyer, duhet një udhëfyer Bravo. drejtim edhe duhet ta Është një ujë. treguar. Është si një ujë që ti vendos nga do shkoj. Nëse do ta kalosh tek kanali, do e hapësh tu dhe do ikë ande. Duhet një kanalizim i situatës për ta qenë sukses. Shpesh herë njerëzit konfuzohen edhe bëjnë pyetje të gabuara. Për shembull, në qoftë se unë përdor biçikletën, a do Po, dobësohem? po, është vërtet. Se kjo është zgjidhje, nuk është pyetje, domethënë nëse e përdor patjetër, ç'është dia apo e përdor. Edhe kjo puna jote prandaj më të rrohet dhe më pëlqeu shumë sepse ke një vetbesim brenda dhe e di sepse e ke të ndërtuar në gjithë këto vite karriere. A ka qëllim brezat e fëmijëve për të bërë profesionist, pra për ta pasur si profesion, për të fituar lek nga kjo punë? Për tu, apo është thjesht një pasion për të kaluar kohën edhe për t'ikë nga YouTube-i? Shiko, kjo është një pyetje shumë e bukur dhe të përgëzoj se realisht në gjitha emision që paktu nuk ka bërë asnjë këtë pyetje. Po kjo është shumë domethënse se për ta kuptuar njerëzit. Fillimisht, duke qenë se Shqipëria nuk është një vend i zhvilluar sa vendet e tjera, problemi më i madh janë prindrit, sepse shumë prindër jo për fat të tyre nuk e kuptojnë domethënë se çfarë do të thotë një kërcimtar dhe çfarë mund të arrish me kërcimin. Domethënë çka kam gjuën ndërkohë më përpara meja, kërcimtari një që mund të ngjeresh edhe pa bukë, edhe pa familja. Kjo është koncepti. Ama kjo është koncepti më i gabuar që unë kam dëgjuar, sepse ne jemi si këngëtarët, unë për shembull jap leksione dhe në Itali, dhe në Gjermani, dhe në Turqi, dhe paguhem si një këngëtar, për shembull mbaj 90 minuta leksione, marr 4.000 euro, 5.000 euro, ka të tjerë që marrin 20.000 euro për 90 minuta. Dhe më thonë, workshop, që unë workshop edhe si që bënë Ermali, për shembull që instruktor, dha Po. jo, dhe më thonë, njërës si të tesin biznes, ne i drejtojmë dhe më thonë si ti në të arrinë kërcim, sepse unë nuk mbaj seminar vetëm si të kërcesh, po mbaj seminar edhe si mund është ti ta menagjosh një shkollë, edhe si duhet ta ndërtosh një shkollë që të jetë efikase, të jetë profesionale dhe të jetë dinitoza. Dhe të arrish dhe më thonë edhe me kërcimin ato vlerat të mëdha që arrin çdo sportist. Okay. Kështu që unë jam Dhe në një nivel cili është shumë problemi i prindërve këtu? Ku është problemi i problem. prindërve? Problemi i prindërve është tu që shumica kur i pyet për çfarë ke sjell, as nuk e di për çfarë ka sjell. E ka e sjell thotë kot ka lë kohë këna ne, dhe ndërkohë nuk e din që kërcimi mund ta bëj një profesionist që ai nesër mund të marrë për shembull 10.000 euro në muaj, 20, pa si që janë internacional. Po, Sepse ke raste të tilla ti që marrin? unë vetë personalisht po ta them që jam rastin fjalë, që ja pleksoni janë shtetit dhe kam arrit shifrat më thonë shumë të mira. Bravo, po një student i oti? Po, pa tjetër, kam jo një, po disa. 10 Disa euro në muaj, student, shifër plak. po, shiko, kjo varet, se kur themi këto shifra, varet edhe sa ti do punosh, se ti e di shumë mirë këto që po them unë. Dhe më thonë, mundësit janë, pasaj Yes, sa plotësisht më tonë. Sa Merë ti është problemi jotë, po që mundësit Pra, i ketë barabarta. në një farë forme, në qoftë se mund ta përkthej në një gjuhë më globale, më kështu të thjeshtë, është që tregu ofron të tilla pagesa. Tash sa i zoti e ti për ti marr, është tjetër mohabet. Bravo, Tregu i shiko. ofron dhe kjo lloj industrie tregon që ka potencial që ti mund ta kesh jo vetëm si argëtim, por që mund ta kesh fitim prurës. Dhe Shiko, absolutisht, sepse Shqipëria është një vend që po zhvillohet dhe Shqipëria mund të ta ketë më të mirë mundësi se sa vendet e huaja, më beso, sepse jemi një vend zhvillimi akoma dhe sa po vjen dhe po zhvillohet dhe po kërkohet shumë kjo gjë. të Për dije që shembull, me balet, për shumë, me kërcimet edhe duke punuar me ty, mund të arrish që ta kthesh në zanat, ta kthesh në aftësi këtë gjë. absolutisht, edhe pse po them që rryma ime është ndër rryma më të kërkuara në botë, sepse është dhe baleti shumë i vështirë, edhe shumë profesional, po që është për një kategori të caktuar njerëz, jo gjithë mund ta bëjnë atë. Ndërsa kjo që bëjmë ne përfshin spektakle, show, do të thonë me muzikën e hip-hopit mund të bësh, ne mund të kërcim edhe me piano.
Kurse baleti nuk kërcen do të më muzikë hip-hopi, ka muzikën specifikët vetën, ne mund bëjmë show, mund ndërturim, qatë nga bëjmë kofë, ne mund të ndërturim, ne mund të futëm në televizion, ne futëm të show të ermali, ne futëm në kompeticione, ne futëm në dartma, më thonë, kudo, kjo është mundësia që tjepët, dhe më thonë që të ecësh në gjdo loj, Më pëlqen efekti që ti krijon në sallë, sepse sidomos ato ditë që ishim tek trajnimi i Ermalit, gjithë salla u entuziazmua dhe u ngritën gjithë në kombi, ishte një lloj energjie, një lloj atmosfere që ti nëse neve përpiqemi të motivojmë sallën turmën me nëpërmjet folurit, ti me kërcimin, adrenalinë gjallë edhe shton entuziazmin. Dhe këtë shumë shumë rrallë ndos, shumë rrallë ndos sepse un kam qenë edhe në për të tjerë, po themi në industrinë tënde, por nuk kanë atë magjinë tënde, nuk kanë atë ke një magji ti aty, ke një sekret, ke një ilaç, nuk e di si ja bën Kjo gjithë veçantë. kërcimi është e vetmja gjuhë që kuptohet në gjithë botën. Dhe unë duke qenë se unë kërcimin e kam dashur shumë dhe kam studiu me detaje, sepse qësi suksesit është t'i dish detajet një zanati. Dhe detajet janë shumë të rëndësishme. Dhe unë nuk të neglizhoj frymëzimin, sepse inspirimi, ajo që japë studentët më tepër është inspirimi, frymëzimi, unë biles madje çdo muaj në akademinë time marr një artist, biles herën e fundit që ishte pikërisht vllai jot Ermali që i mora për një orë për t'i frymëzuar më tepër, për të treguar një histori, sepse e thash, kërcimi nuk e shfrytëzoj vetëm për dancing, po në shumë aspekte kërcimi është gjysmë e artit, sepse ke brenda të bësh me veshjen, sepse çdo performancë ndryshon veshjen. Ke të bësh me aktrimin, sepse çdo rol është një aktrim në vete. Këtë bërsh me veshë muzikor, do miksojt, çdo herë që bën performans, do miksojt muzika. Ke videot, që gjithkohë du t'jesh me video duke ka planet, ku do dalë ky artist, ku do hudhët saltro, më thonë, këtë bërsh me editimin, këtë bërsh me plastikën, me gjimnastikën, me akrobacin, me të, mënyrën të folurit në grup, me organizimin, më thonë, është gjysë në artit brënda në kërcim. Edhe për këtë më pëlqen shumë kërcimi, sepse pak veta e din detajisht si puna ime se sa e rëndësishëm është kërcimi të të rinjtë. Mirë, po, jo të gjithë kanë talentin që mund ta bëjnë atë punë, apo jo? Se ti thua që talenti nuk është shumë i rëndësishëm, sepse është më i rëndësishëm disiplina dhe ajo qëllimi që ti i vendos vetes. Po jo të gjithë janë të prirur që të kenë vesh me kap ritmin ose të kenë atë qarkullin, atë elasticitetin në trup. Si mendon për këtë? Pra jo të gjithë fëmijët mund ta bëjnë. Shqipa, unë mendoj për këtë, nëse për shembull gjithë trajnuesi që merr, për shembull, më fal që po përmend Ermalin, po që është një shembull te pjesa e trajnimit, Ai po është them nëse mentorim fizikimi. po nëse për shembull ai merr edhe bën një seminar, ti do të thosh jo gjithë do e E kupton si duhet. Por nëse do rrinte gjithsesi ti për atyra një javë me Ermalin, do ishte ndryshe situata. Kështu që varet Morgan. se sa i person, individ i me për bazë Këshilla. këshillat e mija dhe fjalët e mija që ja them. Sepse nëse ai do marrë këshilla si duhet, ta garantojmë që do bëhet. Nice. Më pëlqen shumë kjo. Është shumë e vërtetë. Shumë e bukur, shumë e bukur. Patëm kush ma kam gjuar fjalën, të akademia ime sot janë punësuar dhe drejton akademi. Se unë kam shumë student mi që sot drejton ato akademi. Sepse Wow. unë në grupit parë që kam pasur në fillim, u kam hapur akademi gjithë se cilin, dhe sot janë 15 veta që drejtojnë, më thonë, akademi ndryshma në gjithë Shqipërinë. 15 dhe të në akademi, nice. Po, mirë, tashi mund të të bëjnë i pytje këshu, nuk të kam përgatit për këtë pytje, po mua përqen që ta bëjë gjithmonë. A ke pas në një problem, ke pas në një gabim, cili ka qenë gabimi më i madh që ti ke bërë në ky është program për biznesin, edhe është program i dedikuar anës së biznesit, të mënyrës së bërë biznes. Qëllimi i këtij programi është të promovoj biznesmenët ose artistët si puna jote, që thotë, çiko, këtu në Shqipëri ka mundësi që të prodhohet, të bëhet biznes shumë i mirë, shumë i bërë, nuk ke nevojë patjetër të ikësh jashtë shtetit edhe të emigrosh. Pyetja ime është, ke bërë një gabim në biznes, edhe patjetër që ke bërë gabim, edhe cili ka qenë gabimi?
Them drejtën, a di që kam gabim nëse mund të aqyu, unë zakonisht në zdo vënd që jam futur, të regom i drejt, unë nuk kam dështuar kur. Unë kam dështuar vetëm kur momentin që punën time mund të kem mirë besuar dikujt. Për shembull, Për shembull, kur mund të kem dhënë dikujt një seminar ose një workshop për të organizu, dhe unë nuk kam qenë vigjident që ta shikoj vetë, jam bazu të fjallat ati që për shembull sa veta mund tjetë, jam për shembull 150 veta, dhe ok, është në regu situata, edhe kam fletë mëndën duke besuar që vërtet këshu është. Ndërkohë që punëtori mund ta ketë sajuar, dhe më thëtë dhe nuk është po ajë numëral. Edhe, kjo ka qenë gabimet e vetme që mund të kemë borë dhe rapë, po realisht në çdo gjë që unë kam më përsi, për nuk kam dish kur dështoj, sepse i di shumë mirë hapat që nuk duhet i shkelësh. Drasat e kalë pra i njofë shumë mirë, dhe që unë jam se të dhejtë pra të vjeta nuk bije fort kodajnë leqe. Kuptoj. Por no, përgjithsisht biznesi ka shumë dështime që quhen mësime, edhe ka dhe shumë arritje që quhen sukses. Ti nuk do të nëjë të regosh, është okej, është në regu. Në lidhje me ambicjet, në lidhje me vizionin tënë, ku e shë vetën mas 5 vjetës? Akademia jote ku do jetë? Mas 5 viteve nuk di të them, por që mas një viti besoj që synimi më është të jem kampion bota. Grupi im këtë vit do niset për në Amerikë me lejnë e Zotit ma. Dhe shpresojmë që t'i vem vullën, dhe më thonë, të shpallë një kampion bota. Dhe normalisht pastaj, në momentin që do ndodhë kjo gjë, edhe po nuk ndodhi, unë e kam detyrim si i pari kërëzimtar Shqipëri që kam thyrë zdo limit. Dhe i parë shqiptar që kam arrit të jem antar juri në kampionatet botërore në përbot, edhe t'jap leksion në përbot, sepse jam i vetmi shqiptar që i kam arrit këto gjëra. Synimi tjetër do jetë që kërcimin ta përfshijë në gjithë Shqipërinë, sepse kemi shumë zona dhe shumë qytete që nuk kanë pasur kur një historinë e vetë një shkollë kërcimi. Dhe kjo është problem që edhe shteti vetë për mund du t'ishtë angazhu që ta përhap, dhe më thonë të dhe gjë, sepse aty ku ka kultur, është e gjitha në progres, dhe në beso në përfshatë dhe në përrethe, ka talente më të jashtëzakonshme se sa në Tiranë. Dhe në Tiranë janë fëmit më problematik, sepse janë të lastuar, janë të rritur mirë, nuk e dun shumë sportin, dun më shumë lojrat, edhe është e gjithë më vështirë. Luftën me teknologjinë, pasaj me robotat, atë janë të sport, s'kemi shë Bravo, bravo, dështë në rrethe, ka vërtet, shumë të mirë, sepse shikoj që kam akademinë në përrethe, janë shumë të apartënuar dhe janë talentet vërteta. A ke një plan zhvillimi për rrethe, do hapësh edhe e kam një plan, e kam detajuar, nuk du të them sepse është pak si sekret, dhe më thonë, po që e kam idejuar komplet, edhe kjo është pjesë edhe e qeverisë që kam. Ka plan edhe qeveria që të vendosë dorë të kjo pjesë, edhe jemi në rrugën e dur për ta konkretizuar si ide. Qeveria, organizatat e huaja, shumë ndërkombëtare. Po, sepse është gjendje alarmante, sepse vërtet kemi shumë pak përqindjen popullsinë shqiptare që merret me sport. Nuk di sa është 0.5% e gjithë popullsisë merret me sport. Është shumë pak. 0.5%, po. Është shumë keq, më thonë. Duhet që s'merret më tepër me sport, 3-3 atë. Ajo që mund pëlqen është sepse baleti ose disiplina jote, kërcimi, orienton edhe ushqimin, mënyrën si ushqen, që mos jenë obez, mos jenë absolutisht edhe qisë mundje sheqeri edhe po omër ditit në çokolata. Kur prindrit i thonë fëmijës mos ha, a i ha. Kur mësusi i thotë mos ha, a i s'ha. Se ka pa mësusi. Ka të në një disiplinë shumë... është shumë e vërtet, më thonë, nga një fëmijë nga pysë më shumë sa prindit atyra. Edhe kjo është gjë e mirë. Po, realisht, pjesa e trupit nuk ka të bërë shumë anës e sa së tërvitësh, ka të bërë më anës e si ti e rëgullon ushqimin. Sepse për pas mos kuj barku, pa atete që duhet të kesh ushqimin në regu, se nëse ti ushtrosh 24 orë dhe prap ti ushqesh kesh, ti nuk do kesh kur mos kuj barku. Për në themi që kushe sportist, mos kuj dhe barku të bëjnë në guzhin.
Jo pa destër. E bukur kjo, ta majë sënim këtë, mos këtë barku të bëhem në kuzhinë. Super bukur. Great, great. Mirë, një pytje që më vjen në mëndje tani është business oriented, diçka për business, cilët janë tre persona që ti do doje të takoje, por që nuk i ke taku akoma, edhe pret të takosh. Për shembull, kryeministri Joe Biden, këtë që kanë dush. Shumë pite bukur. Unë kam takuar, për shembull, kryeministin e kam takuar, që është një figurë rëndësishme, dhe më thonë, dhe realisht, jo për të bërë politikë, se unë nuk votoj fare që ta dinë gjithë, po që e kam mbështetur sportin, edhe më vjen mirë që qeveria aktuale po e mbështet te kjo pjesë. Te pjesë të tjera nuk kam informacion. Tani, unë du të takoj njërë suksesin për shemën si Zamir Mane, që Se ke takuar akoma Zamir Mane. jo, dhe më thonë këmë të kemi qemi në gjithin ambient, po që si jemi takuar. Tjetër dhe më thonë, Okay. Bakujtaci e kam dëgjuar dhe edhe atë jam kryeshtar, radhisht që ma kujtova, sepse kam dëgjuar shumë, Ai sti edhe një kujtuesi. që janë frymzuar atë, me pak fjalë du njerëz që të frymzojnë. Për shembull dhe këta lloj njerëzish për mua janë ideal. Këta njerëz që kanë bërë dhe kanë dhënë prova kushdo qoftë ai, pas një lloj dallimi, këta njerëz janë njerëz domethënë të rëndësishëm që do doja t'i takoja dhe të shkëmbeja ide apo kujtu mendime dëgjoja me kuriozitet. Një do të ka qenë dhe Ermali, në fakt, që kam Nice. takuar. Realisht, ta them si gjithë, jo së është nga jo, po që Ermali është një shembul jashtë zakonshëm, E kam të suksesit mirë. dhe, shiko pak, unë e di që për të arritë aty ku është Ermali, duhet të kalë shumë sfida, sepse sa më lartë në gjithë, është asë më shumë fryera. Yes. Edhe, Ermali është një njëri që punon 24 orë, sa shumë jam dhe vetë, unë jam i vetë për shumë që nuk kam bërë 10 vjetë pushime verora, dhe kam punuar nga hëna në të hënë. Të grupi tim për shembull e din shumë mirë sepse jeton me mund çdo ditë. Dhe kjo është një fakt konkret. Se për të thënë se o, sa fiton ky, sa ngrihet ky, po asnjë spyt sa punon ky. Kështu që Ermalin e di shumë mirë sepse për të bërë gjithë atë punë kolosale që duket paktën në Instagram, unë e kuptoj se çfarë fshihet pas atyra posterave, Exact. backstage-it, nga që jam e njëta fush, po gjëra Exact, ndryshme, e exact, kuptoj shumë mirë çfarë stafi duhet pas atij, çfarë menaxhimi, exact. Është botë edhe underground. sa po edhe sa veta mund ta kenë dorë jetën e Ermagjit, sepse kur ti shtrihesh në gjerësi, ta ka në emrin dorë dhe shumë tjerë punëtorë që mund të bëjnë një gafë, një diçka që mund të dëmtojnë. Pa dashja, po që e ke jetën në rrezik, si më thonë, në problematikë. E vërtet. Andi, duke qenë se ti ke këtë lloj modeli biznesi edhe këtë lloj strukture, edhe neve gjithmonë edhe unë edhe Ermali, unë kam frymëzim Ermalin, kam mentorin tim, ai është mentori im i parë për biznesin tim. Ti ke një mentor të ndin që të drejton, të uzon për biznesin tim? Thjesht mentor kam pas shtetin italian, të cilin ka një natyrë shumë punëtora, edhe vlerat dhe arritjet e tyre i arrin bazë të punës. Dhe unë, mentori im është puna, sepse kjo lloj punës që ka mund do shumë të udhësh djersë. Nuk ka nevojë shumë për strategjira, strategjia më e madhe është lodhë sa më shumë, edhe të shtrydhësh veten sa më shumë. Mirë, në aspektin e biznesit pasaj, po, është vërtet, lodhu sa më shumë, ashtu është. Jo, Aspekti shiko pa, i biznesit ka ca gjëra që në base ky mund të lloj shkruajmë. biznesi është shumë i ndryshëm nga gjithë tjerët. Ndoshta ti Ashtu. s'e ke ditë, po mund ta mësosh sot sepse shi çfarë ndodh. Të argumentoj. Në momentin që ti nuk prodhon talenta, ti çdo lloj strategjie të bësh ti je dështuar. Dhe Vërtet. talentet ndërtohen me punë, nuk ndërtohen me një strategji, domethënë të marr Ermalin të bëj reklam, domethënë nuk funksionon reklama kur ti s'ke S'ke blum, progresin. s'ke rezultat. Dhe më thonë, reklama më i mirë për mu është cilësia studentëve, dhe unë nuk kam përdor kur, asë reklam televizion, asë posta bashkjak në për qytet,
dhe mundemi vetmi që nuk kanë bërë asgjë reklamë, madje edhe shkollat e mia nuk kanë as tabela. Se ku ndodhen. Edhe suksesi ka qenë jashtëzakonshëm. Sepse tu jam i çik kundra te. Jo, ndërtoj punë. Jo, jo. E vërtetë është, edhe unë jam me ty, është duhet gjithçka, po unë po thjesht e kam bërë këtë mënyrë, edhe pse nuk është Në qoftë se ti ke arritur, këtu ke arritur në këtë lloj mënyre, nuk do të thotë se mund të mund ta gjesh rinj gjithë. Tjetër më të thjeshtë të shkosh më shumë, Do të thënë, një mentor, ai çfarë ka ndodhur me jetën time është që unë po mësoja shumë, edhe po lodhesha shumë, edhe po punoja shumë vetë. Edhe lexoj libra pa fund biznesi, edhe shumë, edhe kisha këtë konceptin lodhu shumë, fito shumë. Nuk ndodhi për jetën time. Në momentin që gjeta një business coach, ai më orientoi edhe më tregoi ca teknika të thjeshta, po jo të lehta. Atëherë unë kuptova që shiko, mbase nuk është gjithmonë puno shumë, por mbase duhet me pa në një lloj këndvështrimi tjetër. Gjithsesi këtë mund ta shikojmë bashkë në një moment të dytë, kur ti me këtë biznesin tënd mundet që të përdorësh teknologjinë, mund të përdorësh inteligjencë artificiale, mund të përdorësh marketingun ose coaching tek pjesa e biznesit, për të fituar më shumë, ose më sakt, ju për të fituar më shumë, se nuk besoj që ti ke tendet në fitimin, por për të kontribuar më shumë shëgjërie dhe më shumë të mitë vinë të këtyre. Për të influar më shumë më shumë të rritë, kjo është më shumë qëllimi im. Dikosh më shumë të këtë rritë. Po, kjo du të këthy në mos, sepse sporti du të bërë si ku lanë dhëmbët, po të bërë rutinë e ditës, nuk funksionon. Je tekstilje te, lifestyle, dhe kjo është shumë e sakt, shumë e drejtë. Edhe kështu që mu më pëlqen shumë misioni jot, edhe më pëlqen shumë misioni dhe kur taku më aty dhe thash hajtë bëjmë një gjë bashkë bukur, edhe jam shumë i lumtur që e bëm të bisedë bashkë. Mirë, përpara se ta mbyllim, ka ndonjë pyetje të cilën dështova të ta bëj? Po, pritej gjithë. Kemi një kështu ofertë ose një promocion të vogël tani për muajin shkurt për studentët e tu? Po, tani që futet ky sezoni pranverës, gjithmonë ka një lloj oferta. Sidomos për ato që janë fillestar, kanë domethënë 10-15% ulje gjithmonë dhe kanë mundësinë që të zgjidhin klasa të mira sepse në këtë lloj periudha ndërtohen dhe klasa të reja. Dhe brenda këtij muaji do dalë një video shumë e madhe masiva, që do të thotë që ne i marrim këta të ri, i trajnojmë për një muaj dhe i nxjerrim një video masive për t'i parë rezultatin, edhe për t'i vendosur një X, për t'i dhënë një benefit, ndoshta me një klasë më të shtrenjtë, por me pak pagesë. Sepse ne suportojmë shumë talentet që mësojnë në shkollë, për shembull teknika ime ka qenë gjithmonë që t'u them fëmijëve që mësosh në shkollë është një gjë që neve na intereson, sepse sa më shumë njerëz të zgjuar, edhe studentë të zgjuar, as më shumë bësh i mirë, sepse kërcimin duhet ta kuptosh në kokë, pastaj të realizosh, në momentin që ti nuk ke zgjuar asnjë për ta kuptuar se sa rëndësishëm është, ti nuk do të ja dish vlerën, kështu që ne na duan sa më shumë studentë të tillë. Edhe kemi shumë, edhe në akademinë tonë kemi shumë studentë me 10 dhe që janë kërcimtar të shkëlqyer. Perfekt, perfekt, perfekt. Kështu që të kapim sezonin tani edhe të përfitojmë nga çmimi. Ku mund të gjejnë përveç Instagramit? Pikë zyrat. Ne kemi në komunë të Parisit, kemi në zonë Alidemit, kemi në zonën e Freskut, kemi në zonën të Zoguzdje aty afër Ringut, kemi në Durrës, kemi në Fier, kemi në Lezhë, kështu që kemi goxha pika. Po gjithsesi në Instagramin tim, Andi Murra, mund të marrin informacionet, futen, se në përmjet asaj mund të futen të gjitha faqet e akademisë, edhe mund të marrë informaciona. Ndi marrë në gjithë informaciona. Mirë, Andi, unë të falenderoj, e shijova shumë bisedën edhe dua të kontribuoj sa më shumë në misionin tënë, sepse është një mision që na ndikon të gjithëve tek pjesa e edukimit të fëmijëve. Kështu që falenderoj shumë edhe të uroj suksese, gjithë të mirat. Edhe unë falenderoj shumë, ishte një intervistë shumë e bukur. Kështu që shihemi në eventet që do ndeshemi prapë. Yes. Ju përshëndes. Gjithë mirë, dhe pafshim. Ciao. Ciao. Ciao.